Caiu? Pe piele în piele? Eh? Urdo? Urdo? Ce faci? Ce vezi? Ce faci de piele în piele, Rado? Ah, la zona îngustă. Am dat ștepa cu flamosul. Ștepa? Ștep. Se, e cam e libru. E libru și când zor, domnule, tă? Nu ai cadă zi o tehnică neve. Ștep, do të thot, do mene nuk piel. Po të tera, ave kësho? Moj të tera, moj të tera puneve. Në filip kise kjefa, do. Pilin ato për kjef tyre. Vap, e vap. Apo Jordi, po, qa penin ato në? Pilin, e, që për ua që njëri me to, to. Mi po pastaj zenë si kur e mbylli. E po me ato i rysh, me ti shogje të kishin marë, me ato të piel që penin, thashtë të bërë e 23 kobra në ditë. Jore, po pastaj? Pastaj e mbylli që të pilin ato. E o, në filim, gjënatu Amako. A javën e parë, u qpua së pjelluj. Thamë se punëzini dhe zorë të barkut. Po pastaj? Mora dy pula nga shpia. Mora një të zezë e i pikaloshe. Thash që të marri shemblë këtë huajet. Këto të vendit, a që pillin, a që pillin. Më bëni një vezë, po që kokër vezë, ta shikonje, ta le pi një vezë. Mirë, po pëse të gjonin ato të flamosur ato huajet? Jo, më i mazala, zdo t'ja dinim. Po ja të qëthurura, më ja të qëthurura. Nga përgjë dhe puna tonë. E po thasht bari shemë, mazala. Që pera unë pashtaj. Thasht ta bëjnje me i natë. Ta bëjnje me ndru. Që që bëjnë nga në tona. Me të kap një kaposh. He kaposh, ap, për gryke. Dhe u funda me spullave. Të tëra pullave që kori mua, dhe tëra koka gritur, koka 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 tëra. Ty, kaposh, unë. Gjau e fit. Pëtjaf, pëtjaf, në qërëqa, papa, qërëqa. Mazala pullat, mazala zdo t'ja dinit. U moj e ropa, e qasi bera, e këputa. He, dhashe mora me ka poshë do legja. Ate qa bera, ka pa dy grau. Që të dy pullat të tjera, ka pa dy pullat. Me ti ka pullat, të një të pullë si këpune ka poshë. Yra do, pë, vitje, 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 vitje. Jor, bodë, bodë, spili. Po pastaj? Qa nuk u kemi bërë? Muzikë, muzikë vënë që të vojë. Sho, shumë punë pas keni berë. Po mirë me zotë tekniku një qëfares pas keni kontaktuar ju? Qa të për e shkreti? A i ishe gjanan djales, në ka dhenë edhe libra për lexuar neve. Po ti sulo, je i gje me Veseli? E, kush une? Po ja, babaj Veselit është vlaj në nësime. Po është kotë, është kotë. Kotë, kotë, po e kuptoju. Se ti li me je gjakti, e? A gjen, a gjen. Me ke? Me zotekniku. Po qëla fosa kënon, si jam gjakon. Je ti je. Po si jam e në gjakon. Ha je që, që keme te je? Po se kam gjakë, se kam. Po e ke dhe pik mbaroj. Ma ta shi po ta kisha gjakë, po si e pja motë më grua. Mirë, për këto që pash sotu në këtu, do të mbledh organizatën bazë të partisë për ju.